Mirëmbrëma dhe mirë se erdhët në emisionin Këndvështrim. Jemi në ciklin e emisioneve postzgjedhore, pra po diskutojmë rreth analizës së rezultatit të 21 qershorit dhe për diskutuar sot në lidhje me këtë, unë jam me gazetarin e njohur zotin Artur Çane. Dhe Çane, mirë se erdhët në emisionin Këndvështrim. Mirë se erdhët. Tashmë mozaiku i rezultateve është i qartë. Si duhet ta analizojmë? Duhet të them që nuk ndodhi ndonjë e papritur. Ndodhi ajo që pritej. Do më thënë në studion tuaj, në studion të tjera, ku do që është diskutuar për para. Në fakt e parashikuat që për para zgjedhjeve në këtë uaj rezultate. Dhe kjo është arsyeja kryesore që mund kam të ftuar sot. Nuk mendoj që patë në zgjuarësi të veçantë apo në një mëri të caktuar. Mendoj që analiza e fakteve, bile dhe si përfaqësore pa i hyrë në brëndësi në thellësi të madhe, tregonte që rezultatet do ishin këto. Kishte një dy gjëra të papritura që i takojnë koalicioneve më tepër, ose bindjeve partijake, ose kuptimit nga shqiptarët të çdo me thënë koalicion, që kishte një gjë që nuk heci, po, kjo është një gjë që normal, rëndom, do, sidomos kur koalicionet tu kanë lëvizur shpesh, them partitë rëndësishme të koalicioneve, por pjesa tjetër që e lezushme. Që e lezushme sepse në Shqipëri, duam ose duam ne, populli jonë është populli majtë. Në shumicë se përbëjnë të majtë. Jo se ka në ndryshim të madhë në dërmjet të majtës dhe djathës në programet e tyre, por njerëzit mendojnë që janë të përfeksuar më mirë nga e majtë. Do me dhënë, ta mamë nuk e di, pse, sepse po të shikosh në thëllësi nuk ose programet dhe partive ka në ndryshim madhë e majtë dhe djathë. Konvergojnë në disa rasa, Ma dje do thoshe që kur ka qenë në pushtet e djathta, ajo që quhet e djathtë në Shqipëri, ligjet kanë qenë më të majta, më popullore se që janë kur është e majta, që ka ligje më drastike. Ma dje në Shqipëri dhe njerëzit më të pasur janë të aderojnë të partitë e majta. Gje që është që përbën absurd. Pra ju po thone që përbën vullnetin e shumicës popullit shqiptar? Shiko, këto zgjedhje të reguan... Nuk shëndojnë akuzë dhe opozitës për manipulime? Do më dhe shiko, ne imi mësuar keq të themi fjallën manipulime. Do më dhe bëhet një garë, bëhet në Shqipëri, bëhet me defektet që janë gjithmonë shqiptare, dhe nuk do i gjendot dhe për ca ko, sa ko votat nuk do bëhet votimi elektronik, do në që të ketë mos nërhyaja. Po unë i ndoqa zgjedhjet që eshtë do më dhe... Kam biseduar shpesh herë me antarët Komisionit Qendrore të Zgjedhjeve, kam biseduar me antarët KQZ-ve, të cilët më kanë thënë që shqetësimet që kanë pasur nuk kanë qenë të nivelit madh. Shiko, diku ka votuar një i vdekur, apo diku ka votuar një i gjallë që s'është fare në Shqipëri, kjo është fenomen që ka ndodhur. Nuk e mohojmë dot. Po nuk besoj që ky diku i vdekur apo diku i pa ardhur në Shqipëri të ketë ndikuar në rezultatin e zgjedhjeve. Sepse të siguroj që në ca zona ka qenë këta të vdekurit kanë votuar për njërin krah e në ca zona këta të vdekurit kanë votuar për një krah tjetër. Dhe unë nuk mendoj që është fenomeni sundues. Dhe unë mendoj që dhe të huajt në Shqipëri duhet të flasin pak më troç kur e thon rezultatin e zgjedhjeve. Që të thonë qëmë pak më mirë se herën tjetër, që të thonë pak më mirë në tjetër. Qa pristin? Kush është linja që duhet ka përzyra po ja? Që ose të flisin troqë, qëfar duhet thonën? Duhet thonën që këto zgjedhje u zgjodhën mirë në standart si pas standartit shqiptarë. Sepse në Shqipëri, duham, zduham, ne ka një loj standartit që është njënë. Që në një zonë ku ka mundësi njëri manipulon a i, me atë pak sa mund të manipulohet, sepse që timin sinqert manipulimi ka ardhë për ditë duke rënë në Shqipëri. Për herë duke rënë në Shqipëri. Si që unë nuk them dot që në Durrës nuk janë regjistruar njerëz më shumë, apo në Vorë nuk janë regjistruar njerëz më shumë, por këto njerëz kanë qënë njetët djatët, njetët majtës. Me gjitha të këtu dojtë parë që kjo shumë, kjo ndikim, kjo shkelje që me pasoja në zgjedhje, ndikoj ke rezultati, në qofë se po do analizuar, në qofë se jo do të e kaluar. Nuk ka patur blerje votë, si pas jush? Që e kemi ndëgju shumë dinë në i vënd një që s'ka blerje votë? Unë mendoj që dhe demokraci të mëdha e shumë në botë prapë ka blerje votë. Në kuptimin e blerjes
Çfarë do të thonë blerë votë? Do të thonë që janë dhënë ca lek një njeriu? Po, çfarë është para? Mirë. Po si unë do të di një gjë. Është blerje nëse unë të jap ty ca ushqime? Quhet blerje? Do duhet ta përcaktojmë kush quhet blerje votës. Nëse unë sjell ca ushqime në fushatë elektorale quhet blerje votës? Sepse po ta gjykoj në kuadrin e njeriu të rëndon. Një njëri zakonshëm, një shqiptar në një fshat të Shqipërisë. Ça pret ai? Pret që qeveria ta ndihmoj. Është gabim, sepse ai duhet ndihmoj veten, duhet të punoj. Qeveria duhet të gjej punë, të krijoj mundësitë që ai të punoj dhe kur është i vetë punësuar të punoj mirë, të ketë mundësi mbi jetese, pa të bëj ligje të mirë. Dhe unë mendoj që në këtë dallim ligjeve mirë, nuk është se ka dallim njëra parti nga tjetra parti apo nga tjetra parti, njëri koalicion apo koalicioni tjetër. Mos bëjmë shakare, të dy soi. Domethënë këto programe që ne shikojmë janë më shumë për veten atyre politikanëve që bëjnë pjesë në njërin grupim apo në tjetër. Sepse asnjëri nuk i beson më ato që thuan. Dhe nuk është se këto kanë bazë ndryshimit madh që unë po sakrifikoj tash, që nuk do ta marr këtë ushqimin që do më sjellë ky sepse programi i këtij tjetrit vendin tim dhe mua do më zhvilloj shumë, ja, ti je i sigurt që jo. Ja. Don si me njërin dhe me tjetrin këta kanë parë që s'kan pasën qartë. Atëherë thotë, çiko, un po marr këto të mirat që më jep ky njeriu. Që më jep kjo parti. Domethënë duke marr këtë e cila nuk ka të bëjë vetëm me një marrje të një të mirë materiale që i jepet për moment. Po ka të bëjë me përkujdesje, ka të bëjë me takim të shpeshtë atij njeriu, ka të bëjë me një që thjesht në ditën tonë të përditshme ne e quajmë begenisje. Do të kenë 4 vjet, do të thonë. Një në 2 vjet. Sepse çdo 2 vjet ka zgjedhje, një lokale, lokale, një politike, një për një tjetër, një për një tjetër. Po. Po është më mirë me një takim një në 2 vjet apo është më mirë një atë që s'ta kofare? A nuk e transformon vullnetin e votuesit? Kush është vullneti i votuesit? Vullneti i votuesit ai që mendojmë ne apo ai që mendon votuesi? Sigurisht ai që mendon votuesi. Atëre, derisa i votuesi e merr atë gjën, e pranon, do të thotë vullneti ti. Nuk ke po ndonjëri që qoi apo s'morë këtë diçka bëj apo? Jo. Ti e çoj bla ta marrin, mbanin në radhë për të shprehur vullnetin e tyre për të marrë gjën që ofroi. Ne mos mendojmë që kemi një popull danez këtu. Pa po kemi popull nuk e di finlandez apo suedez apo të demokracive më të zhvilluara në botë. Ne jemi këta që jemi. Jemi mesdhetar, njësoj si ne janë dhe grekët, janë dhe italianët e jugut, të paktën këta që njohun. Do të thonë për më tepër që koalicionet e ndryshme nuk është se na ofrojnë hatara të ndryshme njëri nga tjetri. Jemi jok me 5, jok pa 5, po aty lëviz. Me që dolit e koalicionet, sa ndikuan koalicionet prezidentore në këtë rezultat? Në Shqipëri koalicionet janë këto. Do të thonë është një parti e madhe, Partia Socialiste, një parti e madhe, Partia Demokratike dhe një satelit në mes që është LSI. Që kuptohet ka rëndësi të veçantë të vetën dhe Republikania. Po që është një parti që nuk përbën më numra. Apo Partia Bamir Topi që është një parti Partia Bamirit, do më kuptoj, vetë fakti që ne i themi Partia Bamir Topit, është i kuptohet se që partia mund të jetë, që koalicioni mund të bëdhe, që t'i api koalicioni dhe? Ose partit e tjera satelite, do më dhënë, ka një arsye pse u prish një mardhënje ndërmjet Gjinushit dhe Ramës, dhe PSD nuk ekziston më. Është një aqë vogël që s'bëhet më, e pa logaritëm. Atëherë, këto koalicioni pse bëhen? Bëhen për të vendosur si të ndajnë fuqinë. Dhe këtu fuqinë e vendos LSI-ja. Ajo e vendos LSI-ja. Sidomos, tash e mbrapa. Sepse mbas të zgjedhjeve, çfarë nuk kuptoni? LSI-ja doli forcë dytë politike në Shqipërinë shumë vonë. Që të mos them që në ca vend doli e para. Në ca zona të Shqipërisë doli e para. Në ca zona të humbje. Ca bashki si Bogradeci, Lezhë, Vlorë. Domethënë Po që se ju e mendoni këtë, unë e thoni, unë nuk mendoj që e mendoni. Sepse këtu pastaj ne duhet diskutojmë për fenomenin koalicion. Sepse nuk humbi LSI-ja.
humbi përfaqësuesi i koalicionit. Por ama... A u trathua LSI-ja nga koalicioni? Atëre, shikon si dolin nga që ndonë, është trathua, nuk ka humbi LSI-ja. Do në këpto dolin në dy termat ndryshme në një minutë. Do më dhënë, e majta vuri një përfaqësues, i cili nuk fitoj. Por ama në këshillin bashkjak e majta kishte shumicën. Do më dhënë fitoj. Do më dhënë vërta dhe majta nuk konvergjuan të kandidatë. Që që nuk është humbi LSI-ja. Nuk funksionoj koalicioni. Trafti, është i qikë fjallë e rëndë. Nuk funksionoj është fjallë më e saktë. Që të me thënë nuk funksionoj? Ne akoma nuk e kuptojmë që kur bëhet një marveshje koalicioni, ka ca regullat caktuar që duhet zbatuar pa çka se nuk të pëlqejnë. Do me thënë, kur dy njerëz martohen, kanë ca regullat që zbatojnë me njëri tjetërin. Kur dy parti kryon një, disa forca kryon një koalicion, ka ca regullat që duhet dhe zbatojnë brënda. Pse nuk zbatojnë regullat? Kjo është pyetje që duhet shtruar brënda ndërgjegjes së PS-s. Sepse unë mendoj që koalicioni, në pikat ku kishte PS-ja kandidatin, do në ku kandidati koalicionit ishte nga Partia Socialiste, koalicionin funksionoj. Në disa pika, jo në gjithë Shqipëri, në disa qytete, në tre egzaktësisht, ku LSI-ja kishte kryesorin, kandidatin e saj, kishte kandidatin, koalicionin nuk funksionoj. Kjo do me thënë që partia antarë dhe Partia Socialiste, simpatizantë dhe Partia Socialiste, janë mësuar të kenë hegemoninë e tyre. Do me thënë që ata dhe thënë, ne duam kandidatin tonë. Kjo është pak pipamje fshatareska, provinciale. Sepse unë mendoj që qenja në parti është vërtet si një NGO, po është një NGO e madhe që ka ca rregulla. Sepse po mos ishin këto rregulla, pse do bëhen koalicion? Do ishte një anarshi, se cili do votonte sipas qefit vet, sipas mendjes së tij. Jo. Votohet sipas një tendence. Ju mendoni që kjo tendencë u dha nga lart? A nuk besoj. Ose të paktën shpresoj që të mos jetë vërtet. Do unë kupton, pastaj këto do jenë skenare shumë të ulta që unë nuk dua t'i mendoj. Sepse nuk besoj që ka në një të mirë kryetari Partisë Socialiste, sepse kuptoj që me lartë këtë mendoni, që në Lezh kryetari i Bashkisë Lezhës mos jetë i majtë. Apo në Pogradec kryetaria e Bashkisë Lezhës mos jetë i majtë. Nuk besoj që ai ka në një të mirë. Pa çka se mund të ishte LSI-së. Se nuk është se ajo dopsoj LSI-në. Do më dhënë, LSI-ja u forcua nga këtë zgjedhje, nuk do të thonë, u forcua shumë atje. Dhe për më tepër LSI-ja tregoi që një dhe rregull e koalicionit, sepse njerëzit e vet votuan për koalicionin, atje ku se kishin kryetarin e tyre. Sepse në qoftë se për shembull Velia mori më pak në Tiranë se ç'mori koalicioni Bashk, do me thënë që ka ca njerëz brenda PS-s që nuk e harrojnë mjaftin e rionit. Në kjo është ajo pjesa që nuk ka votuar Erion, mendoj unë. Nuk janë në vetë pjesë LSI-së. Pra ne kishte vota më pak se çka pasur koalicionin i majtë. Si do reflektohet këtë gjë në vazhdim? Mund të ketë ndonjë krisje? Nuk besoj. Nuk besoj, unë mendoj që Rama dhe Meta e kanë kuptuar që janë dy vëllezër siamez komplementar. Që atë që s'bën njëri e bën tjetri, atë që bën njëri e bën tjetri. Kuptohet që raportet ndërmjet LSI-s dhe PS-s do rrezikohen në raporte numerike. Sepse sot LSI-ja nuk është më ajo që ishte përpara një muaji. Në të gjithë koalicionin. Ajo fjala italiane që ka hyrë në terminologjinë tonë sot, që quhet voce in capitolo, LSI-ja sot e ka të fortë. Do të thotë është numerikisht ndryshe. Mos do të thotë që do kërkojmë më shumë edhe qoftë edhe ministri? A në basë, kjo varet pastaj nga marrëveshjet që ata kanë me njëri tjetrin para zgjedhore. Si kanë rënë dakord? Si kanë rënë dakord që përfaqësohen në qeveri?
Sepse, për shumë, në qofë se më një kujtoj, koalicionin që ka pas LSI-ja me Berishën, nuk pasqyronte numri ministrave, numrin e përqindjes vota. Jo, ishte në disa kordans. Po, po ama tashti mund, ata mund të kemë bërë një marveshje tjetër, unë këtë nuk e ditë, se kjo është marveshje partijës, unë nuk jam andar partijë, asë njërës asë të tjetër, që kjo është problemi tyre i brëndshme, dhe unë s'kam se të vrasë mëndin për të gjë. Nuk besoj kjo është në detyrat e mia, asë në kuriozitet dhe mia. Por jam i sigurt që, do me dhënë, në qofë se ka pasur në një gabim të vogël, gabimin ka qenë në thjesht në zgjedhje kandidatës. Zgjedhje kandidatës dhe unë nuk do veqoja për shumull kandidatin e Pogradecit apo të Leshës. Unë do veqoja kandidatin e Selenicës për shumull. Pse? Pse? Sepse me sa kuptoj unë, nga analiza që bëra, unë që është në Vlorë në të zgjedhje, në do që nga afra të gjë, edhe numrat që do lëdje, unë kuptoha një gjë që kandidati Selenicës ishte i zgjedhur gabim. Sepse ishte një përfaqësues, jo përfaqësues, i zgjedhur jo përfaqësues për atë popull. Unë, shiko, fshat në Vlorë është shumë e theksuar lidhja me luftën, në që në shqiptarë. Do më dhe ndasia balist partizan në Vlorë shumë e fuqishme. Sepse Vlora ka pasur fshatat fuqishëm balist, si që ka pasur shumë fshatat partizan. Ju po thonë që nuk është marrë prasush kjo gjë? Jo, kam votuar për të mos votuar të tyren shumë partizan, kam votuar të balistët në këtë rast. Sepse ka fituar një djat, i koalicionin djat, i cili është i përbëzuar në partia balit. Do më gëtët e të votojmë fshatra që janë shquar për traditat të ruajtjes e luftës, si brata e ca fshatat tjerë, do në shumë do me thënës për tragjasin për këto fshatat e vlopës. Ka patur shumë surpriza, fëti, ishte dhe rasti për Metit. Shiko, për Metit nuk qe surpriz, nuk besoj që qe surpriz. Do në për Metit pati një loj thyrje brënda pësës, besoj e keni ndjekur, do në debatin që ka pasur Kosta me Ametajnë. Do më nuk besoj që ka ndikuar, vetëm ajo, pa jo ka ndikuar, ka pasur të vetë. Unë nuk e njofë kandidatën e djathën, këtë që fitojnë për mërë, nuk kam pasur rasin, atë që ka qenë kryetar bashkie, kam pasur rasin të njofë. Në base a i që e një personaj ekstravagant për mërë, në shumë kuptimet. Rama fitoj për herë të parë bashkinë e Tiranës falë ekstravagancës vetë. Për mete si duket nuk ka arritur nivel në Tiranës akoma që ta kuptoj ekstravagancës dhe në kryetarit ti. Që pa shku i keqë të kompozita që mori këtë rezultat? Shiko, ne jemi mësuar që opozitën ta shofim me një sy. Ta shofim me një kostum. Ta shofim me një veshje. Veshja që ne jemi mësuar të shojmë opozitën nga qënë veshja Berishane. Tonë tempin e Berishës, nervin e Berishës, grintën e Berishës. Atë vrullin që ku ishte mëngjes, ishte në drekë, ishte në bazdite, ishte në darkë, në i vënd ishte njëherë, në i vënd vizet tjerë. Ta konte njërë shumë, e bënde takimet të mëdha, kishte tone kur fliste, do në që i gjveshu, që i energjik, potent. Dhe këta njerës që rrëthojnë Berishën, këta janë. Dhe unë mendoj që për i quaj këshu Berishane dhe për dësë nuk kanë lëvizur nga njështë kamë. Jam po atje. Por, përveç Berishës, kam qënë dhe qatë tjerë bashkë me të. Që si janë më. Që si është një njallur kjo gjë. Pastaj duhet kemi parasysh që dhe brënda Partisë Demokratike nuk është se deti është i qetë. Ka diku dalë të largë, diku zbaticë, diku zbaticë. Diku është ngritur ujë, diku është ullur. Po thome që ka ndikuar përçarjet brenda kësaj forcë politike? Shiko, prapë përçarja është fjale madhe, po qefmbetjet, hatërmbetjet. Ca njerës, për shumë, po i shofim të shingë mbraba. Që po dalin me njerë zërat kundur. Kanë të drejtë në basa. Por, si dhe qoftë, nuk është për dëja që ka qatë. Në qofë se Berisha ishte një dorë e fort, që përdëne mbatet të grupuar në një vënd,
Që dhe njerëzit që kishin pa kënaqësi, Berisha eliminonte. Basha si duket nuk e ka bën dot të një. Është një lloj i ri dhe i cilat themi. Nuk e di sa do ta arrit ta bëj. Domethënë un pash me cila dotën që revokoi Oldashin më njëherë ditën e parë të mbas zgjedhjeve. Pra kërkoi një udhëheqës të ri për të jetë stilit Oldash. A mund të kemi rrymë tjera brenda kësaj force politike? Kjo besoj do varet nga Berisha. Kjo besoj do varet nga Berisha, i cili besoj që akoma ka peshën kryesore brenda partisë së Demokratik dhe në partinë e Demokratik dhe për partinë e Demokratik. A duhet të kishte dorëheqje të Lisana? Ti pyet, a duhet që një qorë të këtë sy? Sigurisht që po. Dorëheqja është një akt shumë i lartë. Është një ndërgjegje e lartë. Dorëheqjen i vetë në Shqipëri që e ka bërë realisht, tamam, ka qenë i pari sa Brigoda, dhe i dytë Fatos Nana. Edhe zotë Berisha. Shiko, Berisha nuk është se dhanë i dorëheqje, se Berisha është po aty. Berisha është larguar nga vendi i kryetarit për të qenë kryetar prapë. Është larguar nga vendi i kryetarit për të qenë udhëheqës prapë. Domthonë ju mendoni që në Partinë Demokratike po thotën që Berisha nuk do bëhet ashtu? Por se të siguroj që për shkakun që kur iku Nanu nga Partia Socialiste, sigurisht që nuk bëhej ajo që thoshte Nanu. Bila ia se çonte përmend që ta thoshte. Kështu që mua do më vinte shumë mirë. Shiko, dorëheqja nuk duhet kuptuar si largim. Dorëheqja duhet kuptuar si të drejtë e drejtë për të rivotuar. Kjo punë shkoi mirë, unë po të rriqem, e rivotojmë se po ma kemi nduar mua prapë, gabimi që bëra unë nuk është aq i madh sa për në larguar. Sepse ne kemi këtë keqje që dorëheqja nuk e japim, po dhe po e vam në kujtëm se ai e dorëheqja do të vrah. Jo. Ja. Kjo ka ndodhur, domthonë këtu demokracia shqiptare ka filluar të humbasi ditë për ditë. Ka ndodhur në gjatë kohës luftës. Ka ndodhur gjatë kohës luftës në Gjirokastër. Bedris Pahiu është dorëhequr nga kryetari i Partisë Komuniste të Gjirokastrës dhe është rivotuar për të zgjedhur prapë. A do të bëjë ndonjë gjë edhe Partia Demokratike? Do ishte mirë, unë mendoj. Do ishte mirë, sepse nuk ka asnjë të keqe. Të vjen të gjithë një rreth barabartë dhe të zgjedhin një kushtet kryetar. A nuk është kosto kjo përpara zgjedhjeve të 2017-s? Ti është bësh një to janë sapë që i bën Partia Demokratike, nuk i bëj unë. Unë nuk di të bëj kështu e sapë. Unë ajo që di të bëj është që mua do më duket gjest civil, gjest emancipus. Pastaj, se si ndikon kjo pjesë ka pjesë tjetër, të janë nësapi që të bëjnë tjerë të jonë. Që mund të thonim për modelin Halim Kosova, Tiranë, për modelin Kosova, dhe atë rezultat që more? Qiko, Halimi është një njeri që në jetë në vetë ka bërë shumë punë. Do më dhënë, ka ditur të bëjë punë dhe ka qenë i vlerësuar për punën që ka bërë. Do më dhënë, ne vëmrej që Rama si kryetari i pozitës, si kryeministri i vëndit, loci në kuptimin popullor të fjales kundrejt kandidaturës Halim Kosovës. Sepse në rastin e ti po të bështynte, i binte bështyma mbi fëtyrë, si që dhe i ra. Sepse Halimi ka qenë një nga personazet të cilët Rama e ka lavdruar. Dhe jo kote ka lavdruar për punën që ka bërë. Do më dhënë, Halimi është tek Partia Demokratike, sa që mund të ishte dhe tek Partia Socialiste. Sepse është një person i cili ka punuar dhe përfaqëson mirë këdo forcë politike. Do më është një atu për këdo që ta ketë. Pse nuk u votua? Nuk u votua sepse akoma në Shqipëri nuk fiton dot individi. Pse nuk u votua Gjergj Bojaxhi? Apo Sazan Gurri?
sepse akoma ne nuk mendojmë për një vit. Dini ju ndonjëherë që të kemë bërë një protest popullit shqiptar që pse është rritur çmimi i energjisë elektrike? Jo. Po dini ju ajo që po mos ta ketë rritur një parti në dalë në sheshe mos kanë dalë, ata njerëz janë simpatizantë të kësaj partie, sigurisht kanë dalë. Domethënë ne akoma nuk e dimë që interesin ton duhet ta mbrojmë ne, jo partitë. Kjo ka të bëjë me emancipimin. Dhe në këtë rast, mos votimi i Alim Kosovës, ose dhe i Bëjaxhiut, apo dhe i Sazangurit, do në fenomeni qej që një pjesë e popullsisë shqiptare, tiranësës, sa do e vogël, votoj për kandidat pavarë, dhe kjo është pozitiva. Do në përqindja që mori Bëjaxhiut e justifikon sakrificën që a i bëri, si pas me një vetim. Si e pritë rezultatën e Durrësit? Shiko, me atë rezultat që doli në Durrës, unë do të mendoj që Durrësi ka kapacitet shumë mirë. Gjë që e kam pak vështirë ta mendoj. Do të mendoj që Durrësi s'ka pas problem. Gjë që e kam pak vështirë ta mendoj. Do me thënë, pastaj do mendoj që në Durrës njerëzit kanë interesat ngushta. Por mbi të gjitha do mendoj që kandidati që zgjodhi Partia Demokratike ishte i papërshtatshëm. Do të ishte dikush tjetër? Sigurisht. Do me thënë, me gjithë respektin që unë kam për figurën e Grisës, ajo përpoq të bënde diçka në Durrës, por ishte largë. Nuk fillohet dot aktivitetin në një qytet me nivelin e të bërit kryetar bashkiet. Duhet kishte qenë shumë të e, nuk mjafton që të kesh lindur në Durrës për të qenë kryetar bashkiet Durrës. Duhet shumë më tepër luftë, duhet shumë më tepër mund. Për më tepër që kandidati tjetër për kryetar ishte një kryetar tashmë i rregjur në atë vend, që ja di shumë të mirat atë vend. Dhe që ishte gati të sakrifikon dhe çdo gjë për ta ripasur atë vend. Dhe besoj që ai luajti të gjitha kartat që kishte në dorë për të luajtur. Çfarë karta është luajtur? Të gjitha. Të gjitha mundësitë që ai kishte, njohjet, influenca, domun të gjitha. Nuk besoj që ai la në rezervë për ta përdorur dikur apo. Domethënë, nuk e di. Faktor tjerë ndikuan? Çfarë kuptoni me faktor tjerë? Partia Demokratike e Durrësit, domethënë. Shiko, sigurisht këtë Partisë Demokratike ne e tham të parën. E tham të parën sepse unë mendoj që njerëzit në Partinë Demokratike e Durrësit nuk kanë punuar sa ç'duhet dhe si ç'duhet. Nuk ju shtruan punën sa duhet dhe ç'duhet. E them këtë duke u nisur nga një fakt i thjeshtë. Domethënë më shumë figurat e Partisë Demokratike që ndan pjesë të Durrësit që janë figurativ në fushatë se sa domethënës. Kujtoj një fakt të thjeshtë në këtë mes. Kujtoni Iglicar. Ç'a bëri? Vajti ul, ndeti pinc për një muaj e ca në zonën që ishte të caktuar dhe rezultati fitoi me 1000 vota. Domethënë punoi mirë. Nuk thua dot, por ama nuk thua dot se e bën të tjerë të gjë. Pati shumë bëshlikje më në tjera. Nuk mund thua do të që e pjesë që më e letë se tjera, tja. Pastaj, koalicioni i Partisë Socialiste, koalicioni majtë, me LSI, në Durrës ishte efektiv. Koalicioni i djathë, që i sotë i PD-s? Në shtarëm që PD-uja e kaloi në anën tjetër, dhe më të thëmë. PD-uja, shiko, nuk ngre PD-uja në Durrës, ngre pak. Ka influencë dhe veta, po ngre pak. Kurse LSI-ja që e 20% në Durrës, të sa në diska më shumë bile. Ngre shumë. Që që koalicionet nga një ranë funksionuan mirë, nga në tjetër lanë për dëshëruar. Si vlerësoni qëndrimin e ndërkombëtarëve, të zgjedhje? Po pse patë në një qëndrim nërkomtarë? Shiko, ajo që u tha nga nërkomtarë nuk u zëndoj dherë në fund. Ka qenë ambasadori Amerikanë disi më i vendosur,
Dhe kjo përsa I takon një segmenti shumë të ngushtë, segmenti të njerëzve të inkriminuar. Që këtë punë unë kam I çik të vështirë ta kuptoj. Kam pak të vështirë ta kuptoj në kuptimin që ne jemi shtet sovran, Shqipëria. Dhe në një shtet sovran të thuash që ky është I inkriminuar, ose do të sjellësh provat se ton ti thuash, "Zë ja ku është?" Gjykojnë, ose në rrasë se provat nuk janë, si ta gjykojnë, si ta vlerësojnë. Është bërë buje madhë se ka dalë një fotografia Ramës me frokun. Po, po në momentin kur është shkrepa e fotografi, këta njerës kanë qenë, ai njeri ka qenë I padënuar, ka qenë I lirë nga gjykata, I pa fajshëm. Bile, po ta shikosh, madje, po ta shikosh thellë, I bje që ai ka qenë deputet në atë moment. Sepse I vllai që ishte I parë listës ishte në burg, ishte hequr e drejta e deputetit, e fiton I dyti. I dyti në listë ishte ky. Do në këtë moment ishte ky deputet. Jo, konsideroni se drejt takimin me... Shiko, vajt në koha kur bërë, shiko, edhe njerë, unë mendoj që në politikë, ca gjëra, janë si puna verës. Do parë viti. Do unë jam takuar me ju kur. Se mund të akumë dhe parë dhe djetës, unë parë dhe djetës, të ke qenë njeri normal. Njeri s'ke pasë të gjë. Ose mund të takuar me ty në basë ty të ka ndodhur kjo gjë. Dhe ke deli përfajshëm. Në qëfë se një gjukat, jep një vendim që ti e përfajshëm, unë mund të konsideroj të përfajshëm, unë s'duhet të takoj, me qatë drejta. Donë, thua ti që ne dinim gjithë që ishte këshu, po, por ama gjukata kështë e vërtetuar të që ne nuk dinim. Atë, kur ramë, në ramës ne duhet të mbajmë një qëndrim që pse takon të këte njeri që dije që ishte I famë, që duhet qëndrimi duhet të mbajmë në atyre gjyqtarve që e falë? Do më, këtu hynë nërkomtarët. Unë besoj që nërkomtarët kanë letra dhe fakt. Do të nëzjerë, s'kam se I mbajtë. Nuk janë atu në nëmëngë për të nejtundur. Jo, la, në thoni, Filan Fisteku, Artur Çani, është inkriminuar se ka bërë këtë dhe këtë dhe këtë dhe këtë, një vajnë letër. Gjukojnë. Sepse ata I kam bërë këto gjëra ndej, jo këtu. Do t'ishtë më aktivë së pasë jush. Më të drejtë për drejtëm. Thash, I vetëmi që që aktiv që do më dhënë ambasadori Amerikan, I cili fatë mirësisht fletë dhe Shqip, dhe unë shpresoj që aji përveç gjuhës kam suar dhe ca le të themi në thonjë za huqe tonë, dhe e kupton se qa ndodhë në Shqipëri. Është më afër. Nga ato qa ka vepruar, unë mendoj se aji është më afër në Shqipëri. Është më afër logikës tonë, është më afër rolit që aji ka këtu në Shqipëri, që është më shumë se ambasadori Amerikan në shumë vëndet tjera të botës, dhe duke pasur peshtë të tilë, ka dhe përgjegjësi të tilë. Sepse ne në Shqipëri për fatë keq shpesh themi që e ka thënë ambasadori Amerikan. Do një referohemi si citat që ka... Ka një influencë. Sigurisht. Kështu që unë mendoj që të huaj, kurse nga këto, se bëhe o diri të shimë mësunë, ata thonë sa shprej që ke një televizion që është I... ke një shtyp që është I majtë, e shef që ata e kanë thënë, që e kanë thënë mirë për të majtën, e kanë shajtë djathën, ke një shtyp që është I djathë, e shef mirë, që ka folë mirë për të majtën, e keqë për djathë. Do në më pëtom, e interpreton si duhe, sepse vetë ata janë evazivë në shprejë që shkojnë. Si për shkojnë në 2017-ën, me këto rezultate që morëm, zërë Sandro? Unë e parashikoj që në 2017 nuk besoj që të kemi në ndryshim madhë, në qofë se nuk bëhen gabime të rënda në qeverisë. Sepse do ketë fitoria e pjesës më të madhe të bashkive. Nga koalicioni qeverisës do sillë disa vështirësi, dashje pa dashje. Do më pushtetit të konsumon, fakti që ne jemi I vëndi varfër, dhe premtojmë më shumë në fushatë zgjedhore se çdo vend I pasur, tregon që një pjesë të këtyre nuk do realizohen. Do më thënë do ketë një pjesë të pak kënaqësive. Për shumë kishte pas një karikaturë të Bujarkave Gjilë, që
Do në kam qeshur shumë, sepse ka kapur thelbin e kësaj pune. Kishtë artan lamën të ngarkuar me dosje, dhe e dramën për para që po ikta. Këto që shef, kemi dhe shumë legalizime për të mërë. Ikta që se maruan zgjedhjet, i thoshtë. Do në, me pak fjale, i pjegon, shpjegon të që këtoj legalizime, maruan funksionet të tyre, në i dhamë votat që duhet mërshëm. Të që s'ka më, kujtojmë më votë. Edhe kjo është pjesa më e vërtetë e jonë. Por ama fitoria në një pjesë të madhe të bashkive, të pushtetit lokale, do me thënë që ata do dhumë fondet gjithë. Se posë qeverisë në mirë ata, vazhdojnë ngarkesa, ngarkohet për qeverinë. Qëndrore, pushtetin qëndrore në mundë. Në zgjedhjet e ardhshme politikë. Sepse ne zgjedhjet ndërmjet politike dhe vendore kemi pak të përzjera, sepse edhe në këto zgjedhje, zgjedhjet janë shumë politike dhe pak vendore. Pa çka se zgjedhje kandidatit, pa për shumë, unë isha në Vlorë, kandidati Vlorës, nuk ishte zgjedhur nga vendorët e Vlorës. Pa çka se është kryetari bashkisë Vlorës, po ishte zgjedhur nga Rama direkt. Kanë caktuar liderët. Po, do më dhe është politik vendimi për zgjedhjen e tij. Çfarë duhet bëjë opozita për të rikuperuar? Duhet fitoj. Duhet të zhduki mos marrveshjet e brendshme që ka. Duhet gjej një lider që të jetë lider. Një lider që të gjithë ta njohin për tillë. Dhe urgjentisht duhet disiplinohet. Nëse nuk disiplinohet, do në djatha në Shqipëri ka shumë vështirë të fitoj. Shumë të vështirë. Është... Këtë me këto rezultate që pamë kësa rada është praktikisht e vështirë. Do në ndarja, do në aleanca, PS, LSI është një aleancë shumë e fuqishme. Do në këni parasysh që në pjesën më të madhe të Shqipërisë dhe kanë dalë forcë e parë dhe e dytë. Diku njëri, diku tjetëri, parë dhe i dytë, pa ma e të parë dhe e dytë. Dhe po qëse në rangë vëndi këto të dyja janë e parë dhe e dytë, i bje që i tretit mundi aleancën e dytë parave, që më duket shumë e vështirë. Duhet të bëjë strategjira shumë të fuqishme. Duhet të ketë unitete shumë të fortë. Duhet të ketë fantazi të mira dhe të punoj shumë me njerëz. A mund të hyet kjo aleancë mes PS-së dhe LSI-së? Në çfarë kuptimi mund të hyet? Mund të se shumë mendojnë që të bëjnë këtë shere me tyre, mes tyre. Ja, nuk besoj. Pse? Do me dhenë, LSI-ja që forcë majtë, aleanca me të djathën që një antikap. Aleanca me Partinë Socialiste është në linjë. Do në origina e LSI-së është prandaj, që në linjë. Dhe, do më ky koalicion shifet më mirë nga njerëz, perceptohet më mirë nga njerëz, e të gjithë vapalë. Do më e kupton ju që Ilir Meta në Skrapar ka shkuar gati 60% votave? Por se parë. Po, po ka marë gati dy fishin në asaj që ka pasmarë, që s'ka gjenë së të rëtëca. Që nga 30 nga shkuar gati 60. Do në ka marë 30%, 36% më shumë. Pse? Sepse u këthyke e majta. Do më në këto vënde shikohet si i mirë shumë koalicionë. Kështu që është qika vështirë, por asë një gjithë nuk është e pa mundur. Duke marë parasysh faktin që qeverisat konsumon, gjithmon. Njërëzit janë pak knaqur. Nuk kanë pëse të kemë pak knaqësin me opozitën. Pak knaqësin, me gjithë dhe duhet të kemë dhe me opozitën, se dhe opozitën duhet bëjë opozitën. A me ndoni se bashkit që fituan djathas do kemë bështetin e Zotit Rama në vazhdim? Besoj se po. Besoj se po, sepse sigurisht që nuk do kemë mbështetje fuqishme. Kalon të në kuptoj që nuk do mbështetje fuqishme. Shiko, atë ka thënë për fushat. Po unë besoj që Rama do doj të tregoj që është i civilizuar, do doj të tregoj që është një hapë më lartë nga që mendojnë të tjerët. Dhe do përpijet dhe bëj një figurë të mirë për para ndërkombëtarë. Kuptojt, nuk do t'i ndimoj gjitha, do ndimoj diku. Mendoj unë gjithmonë, mund të kemë mund t'im gabim, se pastaj kjo do varet nga çfarë do bëj Rama. A pritet kemi ndryshim i qeveri? Kjo varet e ka jo që thamë për para, nëse këto dy palë kam rënd akord për para që ndryshimet sasiore do sjellin dhe ndryshimet cilësore, besoj se po.
Sidoqoftë rikompozim duhet ketë për vetë faktin që bërje, do në qënje ka gjatë e ministra në dhe vënde, ne i mësuar që të më shkoj shumë. Për më tepër që ka ca ministra që në vënde dhe tyre u pikon që atia shumë. Kusë e në Shiko, nuk më takon mua, ka një kryeministër që vend që besoj shikon atë punë dhe ka njerëz të cilët e perceptojnë. Në pozicionin e gazetarit më shumë. Shiko, për mua ka unë kam thënë dikur, për shembull, le ta filloj me ministrin Cani, i cili është ministri i financave në Shqipëri. Unë kam thënë edhe herë tjetër, për mua Cani nuk duhet të ishte ministri i financave. Bilen në Shqipëri duhet të ndrojë dhe koncepti, nuk duhet të kemi më ministër financash. Ne duhet të kemi ministër thesari. Anglia ka ministër thesari. Pse? Sepse drejtoresha e përgjithshme e tatimeve, po jo kjo që është tashi, po gjithë drejtorët e tatimeve që ka qenë në histori, drejtori i përgjithshëm tatimeve. Dhe drejtori i përgjithshëm i doganeve njofin për ministër kryeministrin. Ministrin e financave as nuk i shkruajnë një letër në herë. As nuk i shkruajnë informacion. Bile dhe në ledhë kërë e i thërët, jo këtë gjitha shkojnë. Do më nuk i figuron, kështu i duke mos i figuru, këta njerëz, ai nuk ka më financat e shtetit. Ai ka thesari, që e komendon, po jo financat. Sepse hyrjet, që janë doganët dhe tatimet, ai nuk i ka. Ministrit e tjera? Po, shiko, me luhatit e veta plus minus, edhe ta jiri ka bëshlikjet veta. Të konsiderush. Në shumë moment. Ka pasur luhati, ka pasur, si që ka pas aksione shumë të mira policie, si që ka qenë në rastit Lazaratit, por ama ka pasur dhe gjëre që, do më thënë, nuk duhet të harrojmë që është vrarë Sandon mes Tiranës, një bankier. Në gjerë në të vërë, ndodhë kjo që ndodhë të shenë Lazarat. Dhe, do më thënë, ju batën tatë kja të ti, farmacisë. Do në janë gjona që ndikojnë për figurën e ministrit. Sigurisht që këto janë pasoja të një punë ndoshta dhe impenjative, ndoshta dhe të lotshme, po ministri i brendshëm do t'i dalë përgjegjës të gjithë këto gjëra. Nëse ndodhin gjëra të tilla, domethënë je bërë protagonist. Protagonist ministri i brendshëm nuk ka. Nëse po kuptoj këtu prisin ndryshime apo s'ka. Unë shpresoj që do unë mendoj, jo shpresoj, sepse kam në një, po mendoj që ndryshime do të ketë. Mendoj unë. Domethënë mos them që për shembull një deputet i socialist thot për një ministër që është ametë që thonë të është i paaftë, është egoist, është kështu, kështu, kështu të tjera, nuk e di. Ne zonë deklarat të thotë Costa ku thoshte e kanë bërë ortak në biznes pa futur dorën në xhep, domethënë aty në interes ka pas, se s'ka qenë monetare, gjepi, po në interes do këtë pas, se s'bën, se pëse s'u bërë ju vërta. Apo në një tjetër. Ka plot gjërat pa zbuluar? Unë mendoj, jo, janë zbuluar. Këto janë zbuluar, këto që po themi ne janë zbuluar. Unë nuk po flasë për ato që janë pa zbuluar, sigurisht që ka dhe pa zbuluar. Ka të pa zbuluar, ka gjëre që si dim ne. Ministrë e shtetësisë? Shiko, Beqja i ka bërë dhe s'ka bërë. Do në unë mendoj që shëndetësia këshu ka qenë në gjithmonë në Shqipëri, nuk është se ka në gjë në hapë madhë pozitiv, apo në hapë madhë negativ. Nuk është se shëndetësia ka shkëllqyrë në jarë. Unë e vetë me periud me mirë që mbaj shëndetësis, mbaj mëndë kur ka qenë Soli si ministrë. Që ishte një person që do në përpikje që dhe halë dhe mdhaje që ka e ministrit e ka lëdhe duke qeshë. E ka lëdhe me humor, pa e ka zgjidhë shumë punë. Nosta dhe për arsye të marrëdhënieve që ai dinte ti mbante mirë si me njerëzit nën vetë dhe me ata mbi vetë. Arsimi? Çka, unë nuk mund të bëj dot analizën e gjithë ministrive. Sepse e para janë jashtë një festime të thellë për të bërë analizën e ministrisë. E dyta nuk jemi përgatitur për të marrë me këtë punë, sepse në fokusin ton kanë qenë zgjedhjet lokale, jo domethënë jo puna e qeverisë. E thamë, dhe, që fatikisht zgjedhje lokale, po janë drejtuar si zgjedhje politike, dhe më thamë. Po kjo të ka bëjë me politikën, jo me qeverinë, jo me punën e qeverisë, me punën e politikës, do më dhe emërimet që janë bërë direkte. Do më dhe nuk mendoj që
do më kanë ndikuar që punon mirë apo keq ministri i arsimit si zgjidhet për të zgjidhur prefektin e Gjirokastrës apo kryetari bashkisë Gjirokastër apo që mund të zgjidhet kryetari përmetit apo e Pogradecit, do s'ka të bëjnë kjo me punën e ministrit, mendoj unë. Ja, në fakt me çfarë fjalë tek Pogradeci, lexova sot një deklaratë mëdhe që do shkrihet komplet struktura, LSI do bëhet nga e para, domethënë Pogradec. Çka ka disa vende në Shqipëri që nuk është vetëm Pogradeci, ku LSI-ja ka pasur humbje me çka që përpara. Janë shumë pak. Dhe sigurisht që ai do ta shikojë aty, vend që i ka çaluar puna, po që s'i ka çaluar punën dhe shoh se s'bën. Është normal. Në çdo parti, nëse ka një strukturë që nuk funksionon, do ribër. Nëse do që të ecë mirë. Dhe kjo tregon që aty tentohet për të ecur mirë. Sa në pyetje e fundit, gjithmonë në shtrojmë pyetje në planin personal. Kush janë planet tuaj për sezonin e ardhshëm televiziv? Do të sigurisht që s'kan bënë me zgjedhjet. Do me thënë, unë përpikëm që të bëj një emision, nuk e di se sa e arri, për do në jam një nga planet e mija është që të vazhdoj, do në të rifilloj me Icebergun. Kam pasur shumë kërkesa nga njerëz për ta bërë dhe besoj që do të rifilloj. Nuk kishte atë ndjeshmëri, do të thënë, kaktus që drejtove këto? Si duket unë se realizova aq mirë se ç'duhej atje, nuk e arrita dot, do të thënë, as unë as njerëzit që punojmë me mua që të arrinim atë impakt që ka pasur Icebergu, për shumë arsye. Do të arrita dot me Icebergu, nuk e di se sa do jem, se sa do të arri qëllimin që kam, do përpiqem. Me gjitha të, shiko, unë përpiqem që takoj sa më shumë njerëz, të mësoj sa më shumë prej tyre, jo me idenë e partisë, që do më për partitë që thonë një dorë shtrënguar, një votë fituar, por me një idenë time që një njeri i takuar është një informacion i marë, një informacion më tepër, në fund fare pak nga interesim dhe një shikues më tepër. Atëherë unë juroj suksese në rikthimin tuaj tek Icebergu, dhe ju falenderoj që kishte sot misionin këvështrim. Unë do doja të shtoja një gjë së fundmi në qoftë me Leon. Do të thonë kam dëgjuar shumë për këtë që thuan që për atë që ju trajtuat pak më parë më pyetët për blerjen e votave, që LSI-ja ka blerë votat, ose LSI-ja ka dhënë votat, edhe LSI-ja ka marrë votat dhe është lakuar shumë. Jo vetëm LSI-ja, po si fenomen në tërësi, domethënë. Kurse unë do thosha një gjë tjetër. Mua më ka bërë përshtypje një gjë, dhe doon ja marrë dhe nga ana investigative pak me të gjë. Fillova të thosha pak për para. Fillova të thosha këtë që ju mendoni, unë mendoj, që një njeri ju kur ti gjëndesh për diçka, a njeri ju ka fillon një loj lidhje më të. Pa çka se kjo diçka mund jetë një buk, një thes me mjën, apo një pak u gjatë. Se ne na duket si kur kjo mjeli është një gjithë që ne e shitëm vetëm për mjelin. Jo, po njeri ju në kandarë nuk është se na kishte vënë një program zhvillimi, dhe unë lash programin e zhvillimit për të marrë këtë mjelli. Do më dhënë, këtu ishim për para një mjelli ose një asë gjëja. Jo vetëm kaj. Dhe kjo është për pikpamja e rëndon. Do të përpijem të regoj dy faktet të cilat unë i kam mësuar në vetë parë nga njerëzit direkt. Një shumë miku im është në origin nga një fshat i Gjirokastrës. Dhe bindje dhe ti janë të theksuara socialistë. Do mund, bindet e ti janë të tila që a i mendojnë që LSI-ja i ka trahtuar interesat e Partisë Socialiste. Që kur është ndarë? Që që shikon, do mund, socialist tradicional. Kur vajti të takon të njerës të ti dhe i pyti për këtë do votoni, ata me i zë i thalë LSI. Dhe i thalë, si, që a thonë? Po më birë i thalë, jema, po... Po i thëmë dhe me emër të dhe që s'ka më. Vangel Tavë, më ka ardhur në shpi mua, më shumë nga që më ka ardhur ti. Ka biseduar halët të shpisë time më shumë se që ke biseduar ti. E të tjera të tjera, halët të shpisë saj. Për kë më thua ti të votoj? Dhe kjo është një aspekt. Do me dhënë, është kjo kontakt njërzor. Bënë diferencën? Sigurisht që po. Në një takim, gjatë fushatës, unë që lova rastësisht në një takim. Ku ishte një ministrë dhe një deputat.
edhe njerëz. Kjo masa e qytetarë. Pile qytetarëve po e them për edukatë, si ishim fshatarë. Dhe ata ati deputetit që ishte i PS-s, ju turrët i thanë ikave për këne, ikave, për thamë, qa mësajtë e më, ke dy vjetë, s'na vjetë, erdi vota, në. Nërko, ministre, për i thonë, shiko, ne, do të bëjmë këtu. Po, ty tha, po të besojmë se ke për e të padra që vjetë këtu. Edhe për në një, po ti tha, mësajtë e më. Edhe, thosë edhe një dhe tjetë, edhe ti, s'hap telefon. S'na ke marrë, në, në, nuk e pare halë tonë, s'ka ne. Dhe bukra nuk ishte kjo, e bukra ishte një moment shumë do me thënës. Ky njëri nga ata, jo i tha, ti nuk ke drejt, i tha këtë deputet, i tha thoshtë. Se unë tha, ty ta kam hapë dy herë telefon. Do me dhe më kuptot se qa nivelli kemi rënë. Do unë një njëri bëhet deputet dhe i thot, ati që e ka votuar, ta kam hapë dy herë telefon. Ja, tu ka humbur lidhja. Dhe unë mendoj që në qofë se ti e takon këtë njëri ditë për ditë. I jep këtë mundësi takimi, jo ditë për ditë, pa atëre kur ti e takon. Ky njëri është me ty, se ka një lloj lidhje. Dhe kjo nuk do me thënë që i ke blerë votë. Sigurisht që ti votën do e përdojsh për interesin tëndë. Por ama nuk e ke blerë. Unë që e mendoj. Do shte e kam nga vinë. Dushane, sërish të falenderoj që të kisha në emisionin të vështrim. Kënaqësia ishte e imja dhe unë ndje mirë në të studim dhe mirë. Faleminderit. Të nderuar të shikues, ishim me gazetarin e njohur Artur Çani në një analizë postzgjedhore, folëm edhe për ndryshimet e mundshme në qeveri, si dhe dekriminalizimin e votës. Unë mbyll takim sërish në emisionin e ardhshëm, bashkë, natën e mirë.